Mirë më gjësë, jemi për sëri së bashku në emisionin tonë koa për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njoj me tituit në faqet e para të gazetave të përdiqme që mëri në studion tonë zdo më gjësë. Janë në gazetat e para për vitin 2023. E fillojmë dhe në emisionin e parë të këtij viti me urimin qoftë i mbar ky vit për të gjithë shqiptarët. Gazeta Panorama sjell si titujt e lokale 2023. Qeveria nda 159 milion euro në prak të zgjedhjeve. Agencia Birn, këshillë i ministrave u ka dhënë bashkive socialiste para zgjedhjeve 10 miljar lek për punët publike të prapambetura. Në 2023, ekonomia shqiptare e rezikuar për shkak të borgjit publik dhe informalitetit. Zëri Amerikës, biznesi me zvështirësive për të tretin vit radhazi. Pakoja e madhe e qeveris, eksperti ekonomis preqi, zgjidhje prej zhonglerës, si dhurat para zgjedhjeve. Intervista, qeverisi duen reformatorët, jo oligarkët, shteti në shërbim të grupeve të lidhura me ekzekutivin. Kreo Republikan Mediu apel të fort, bol me justifikime, në zgjedhje me kandidat të përbashkët fondit 80 milion dolar, paketa e madhe e qeveris, kategorit që përfitojnë. Atentati në Tiran, djali punojnë si të policis, dilaver velo, pjesmarës në vrasjen e Edmond Papës. Një opinion nga Gens Polo titulojët fund viti me një falenderim për pastorin Pano dhe një kërkes për kandidatin Këllici. Nga Agim Gjimbaci, makthi i mbretërisë ankesave. Protagonisti protestave të pranverës së vitit 1981, i gjallë apo i vdekur, ukshin hoti, misteri që fshihet në Beograd, janë tituj të faqe së partë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare në faqen e partituj, tragedi në rrugën e arbrit, tre të vdekur dhe katër të plagosur rëndë. Aksidenti, shpejtsia dhe mungese e ndryqimit, s'ilin përplasjen fatale. Dy vëllezër humbin jetën në vend një grua rrugës për në spital. Viktimat pjesëtar të një familjeje. Benzi 240 pothuajse i ndar më dysh. Pilula elektorale. Qeveria ndan 159 milion euro. Agjencia Birn. Pik pyetje për mbi përdorimin e fondeve para zgjedhjeve. Vendimi për shpërndarjen e fondit para zgjedhjeve vendore, dyshime për blerje vote ekspertët denonsojnë planifikim elektoral. Satelitët për monitorimin e teritorit, fatura 7.5 milion euro. Në fillim të janari të lëshua raketa Falcon 9, misioni për bashkët i SpaceX dhe Transporter 6. Zbardhet kosta e kontratës, Berisha, Sureli shpalet fshat satelitor. Opozita, apeli Fatmir Mediut, bol me justifikime, nuk mund t'i shërbim për të ramës. Nga agim në e shëbë opinionit ditës me titull, opozita mundet me ide, jo me dhunë dhe me blerja. Ka kohë që regjimi korruptuar kërkon me zdo kusht të mbaj për Kështu e filloj ngritjen duke bashkëpunuar me njerës të krimit dhe kështu po e vazhdojnë. Nga andi i bushati, bëtojt opinionit ditës me titull, me që metër duhet a gjykojmë Albin Kurtin. Disa episode të tregjës e kryeministit Albin Kurti për balë presionit dhe qasjeve taktike të ndërkomtarve kanë entuziasmuar kritikët e ti të paepur. Hetimi, ekzekutimi biznesmenit Edmond Papa në Tiran, identifikohet dhe shpalet në kërkim autori i dyshuar i vrasjes. Rëfimi në gjukat, vra autori unë kuksian për faturën 400 euro. Policia, pati shkëmim zjari, të shtënët me armë njësën brenda lokalit. E emrat në ndërtimet paleje, pronarët që marim parat e kompensimit, lista e plot, ishtë të përndjekurit, lista e re me emrat e 1500 përfituesve, si të përfitoni, janë tituj të faqës e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Fjala në faqën e partitujt, tre sfidat e mëdha për vitin 2023. Në nisje të vitit 2023, Shqipëria do të kaloj të pak në tre qështje kryesore, që janë zgjedhjet lokale, emigracioni dhe drejtsia. Qfar pritet të ndodhë në muajt në vijim, dhe a do të ndërgjëqësohet elita politike për qështjet që prekin qytetarët? Bordet e qmimeve, kushtetusja pranon kërkesën e partiz demokratike. Gjukata kushtetuse ka pranuar të shqyrtoj pa e partiz demokratike, e cila kërkon shkryrje në bordit të qmimeve. Bordet e transparentës unë ngritën nga qeveria në mars të 2022 me qëllim zbutje në krizës rritjes të qmimeve, kryesisht ushqimeve dhe karburanteve, si pasoj e luftës në Ukrajin. Një komend nga platorën e sturi titullojët Rëzimi i ikonave dhe modelet e skaduara. Nga frokë qupi, Floriani, 18 vjeqë, në burg ka gjetur qirion. Nga Larry Elliot, një recesion global mund të jeti afer, por ka një rrugdalje. Sport, një brazilian për komtaren ton, Silvio Lojtari Mal, trajnjeri vogël. Rio Ferdinand i del në kra Cristiano Ronaldos, janë tituj të faqës së partë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, Njeriu dhe anti njeriu është titulli i të shtema e forumit të vitit. Emra, vlera dhe antivlera të vitit që lam pas, si pas bedri islamit, fatos tarifës, Shaban Muratit, Viktor Malajt e të tjerë. Nga oficeri policis të studentja dursake Gjulja Kurti, nga të të janari Partis Demokratike dhe Masakra Reçakut, të shqiptari sakrificës dhe zyrat e shtetit si Sala Nkandesh morali dhe antimorali, shembuj dhe kundër shembuj të 2022-shit. Fytyra e opozitës, rasti me diu, dështaku me zero vota që digjësej 16 fjal, bashkë vrasës i si fëmive të gërdecit. Nga artan duka, ko hamsit, vrima e zezë që kotëson urimet për vitin e ri. Reportajin në Alpe, BBC, Shqipëria është vendi me i keqë kuptuar në Europë. Njoftimi i qëndrës e shërbimit të arsimit, konkurimi për licensat e reja, datat e testimeve për nëndë specialitete mjekësore, nisë më 16 janar. Televingë shqiptare, qiptare, ja ku shuzgjua milioner nga shorteo i datës 1 janar 2023. Miliona si kur më parë në shortin festiv të vitit të ri, ja ku fituan bë 110 milion lek tre rogat dhe qmimet e tjera. Telebingo rikthehet më 15 janar, janë tituj të faqës së partë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Idaet Beqiri, jaku është prokurori që kam bëllur hetimet për dosjen e haklejve, njeri u më besnik dhe shërbëtori zelshëm i sali Berishës. Frok Qupi, Berisha do të piqet në tengjere nga dal nga dal, dhe isa ti tregoj me olësi edhe bashkëpontorët e ti. Ja dosjet e nzete që ka në duar Amerikanët për kreun e foltores. Frog Shupi tregojnë planin e Berishës për të aratisur në 1997. Helikopterja priti 24 orë në stadiumin që marrë stafa. Ku shendaloj dhe si i përdori njështët e ti të besuar në shikë për të mbajtër vendin nën në terorë. Jasi Sali Berisha tentoj të përqaj grupin e bashës për mes drekës e gabuar. Nga instalimi qimkave në nëntryeza të presionet me dosje dhe përosit që duhet të zbaton të mëziu. Zbardhen detajet e bujshme. Rama fut në skaner ministrat dhe deputetet. Val kritika është për punësimet, dështimet me objektivat dhe reorganizimin për zjedhet lokale, pritë ndryshime në qeveri, ja kush janë të rezikuar. Artur Betani nuk mund të ketë demokraci pa drejtësi të pavarur. Ja kush për i bën presion dhe shantaj sistemi gjyqësor. Inspektorat i lartë i drejtësi si vendosur për të goditur korupcionin në togat e zeza. Zbardhet vendimi i qeverisë. Ja si do të dëmë shpërblejë në rast fatkejësie natyrore, shtëpit informale dhe që janë në proces legalizimi. 1.8 milion euro në dispozicion të qytetarve. Together for Life ngre alarmin, ja si koncensionet të shëndetësi thërmuan bugjetin e këti sektori. Në gjashtë vite, 5.6 miliard leg dëmë ekonomik, zbardhet raporti për Shqiprin. Komend dhe analiz, nga Piro Prifti vjen shkrimi Shqipëria 2023, a është Shqipëria që duham, nga ja Besi Bekteshi, arogancë e lypsit, si sinikative marzis shëqërore në qytetrim. Nga Bernard Zotej, një urim nga odise porodini dhe lamtumir. Rajon dhe bot, fillojnë ditët e ferrit për Serbin, për e bashkimit e Europian, shtetet bashkot e bashkot Amerikës, Gjermanis dhe Fransës, zbarkojnë në Beograd, në fokus plani Franco-Gjerman. Bota pëmban frymën, një shkëndi dhe shpërthen lufta bërthamore, Kim Jong Un lëshon tre raketa balistike. Shtetet e Bashkuara Amerikës po për përgatiten të përgjigjen me bomba atomike ndaj korrës së Veriut. Rusët në krizë, kaos në ushtri. Vladimir Putin aktivizon skenarin për të eliminuar numrin 2 më të rrezikshëm në Rusi që ka në dorë butonin e bombës atomike. Nis plani i Shteteve të Bashkuara Amerikës dhe Bashkimit Evropian për të zbutur Vučićin me forcë. Gjermanët propozojnë ngridhje në fondeve për Serbin nëse vazhdon më shtetë Putinin dhe nuk nje Kosovën. Presidenti Serb në alarm, janë titujt e faqe së partë të gazetës sot. Gazeta Panorama Sport në faqe e partë së jelë titujt Tirana bojkot për rogat, partizani tenton lushkjen. Tension të bardhe blut për pagat e prapambetura. Halili takon me urgjens ekipin. Fantazisti tret largimit nga Moldavia të kujt janë një opsion. Trajneri i ri i Komtares, kontrat 1.1 milion euro, ja pra paskenat me Silvinion te Shqipëria. Kampione e Europës, sezoni i art i Luiza Gegës, 2022-shi vit ëndrash. Ronaldo në Arabi, Zmiani, i ja ashfare pret, yli portugez firmos për 1 miliard e euro të kalë nësër, aty ku Shkodra Shkodrani ka fituar 2 tituj. Kuqe që blut, hakajnë e dua në Turqi, vlasnia ka dilema për dy sulmues. Vlonjatët, mensa dhe beqa, flamurtari e njës me dy goditja. Kategoria e parë, ikën dhe devoli, do vedani e mduar të polonis, dalipi drejt lushnjës. Itali, thyët Napoli, interi rihap kampionatin. Serie A, Milan i fluturon me tonali leao, pioli, gati për luftë. Juventus, Milik mban pesh zonjën, Polaku, jemi të pist. Premier League, Chelsea City për spektakl, Pep, Arsenalin nuk kapet. Kupa e mbretit, Barca e viton turpin, Reali korri patate, janë tituj të faqes të partë të gazetës Panorama Sport. Gazeta Panorama, rikëthejmë historisht në faqen e sajtë të parë, ku veqojnë tituj Qeveria ndan 159 milion euro në prag të zgjedhjeve. Lokale 2023. Agencia Birn. Këshilli i ministrave u ka dhënë Bashkive Socialiste para zgjedhjeve 10 miliard lekë për punët publike të prapambetura. Pakoja e madhe e qeveris, eksperti ekonomis preqi, zgjidhje për gjonglerë, si dhurat para zgjedhjeve, intervista, qeverisi duen reformatorët, jo oligarkët, shtetin në shërbim të grupeve të lidura me ekzekutivin. Në 2023, ekonomia shqiptare rezikuar për shkak të borgjit publik dhe informalitetit. Zëri Amerikës, biznesi me zvështirësive për të tretin vit radhazi. Kreo Republikan me diu apel të fort, bol me justifikime, në zgjedhje me kandidat të përbashkët. Fondit 80 milion dolar, paketa e madhe e qeverisë, kategorit që përfitojnë. Atentatin në Tiran, djali punojësit të policis, Dilaver Velo, pjesmarës në vrasjen e Edmond Papës. Një opinion nga Gjens Polo titullohet fundviti me një falenderim për pastorin Pano dhe një kërkes për kandidatin Këliqi. Nga Gjim Baci, makthi i mbretërisë sa në kesave. Protagonisti protestave të pranverës e 1981, Ukshin Hoti, I gjallë apo i vdekur, uksin hoti misteri që fshihet në Beograd, janë tituj të faqe së partë të gazetës Panorama, dhe kemi lezu kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mëritur në studion tonë këtë mëngjes.